Logjike si unë po flas. Pra Dardan Molliqaj me pas komun e lideri shpirtnor i këtij veni mos me pas. Ka pas qef me pas Shtimen. Qa me bo ky tani? Shtimja. Zoti Feta 2.9 dhe dikush tjetër do ta Nëse reziston që ky kohës, këtu ka garë Podujeva, domethënë nuk është e mbyllun Podujeva. Balotazh. Unë besoj që është ma mirë Podujeva. Ma E mirë. vështirë është. Pak ma ndryshe. Më mirë për kë? Për ne Ma mirë për mu se nëse këta shkojnë balotazh që PSD Mirë dita. I dëgjojmë pra si flasin gazetarët e pavarur, analistët nëpër studio, studiot duhet të jenë të pavarura. Janë rahat, nuk ka rëndësi, flasin disa exit poll-et, janë të gabuar, si janë gabuar. Ata e shprehin qartë që nuk janë gazetarë të pavarur, këta janë gazetarë të cilët AGK-ja i ka mbrojtur për vite. Këta quhen gazetarë, këta nuk janë gazetarë. Këta mund të jenë opinionistë të varur që prodhojnë influencë, influencer, por këta i mbron AGK-ja, Asociacioni i Gazetarëve të Kosovës. Këta janë shumë. Këta flasin në shumë media. Këta janë sponsorizuar shumë mirë. Këta flasin shumë media të Shqipërisë. Kanë pushtuar media të Shqipërisë dhe Shqipëria i thret, Tirana i thret tani për media. Këta kanë teza, teza shumë të qarta. Tezat e tyre janë Albin Kurti në veri po vepron si Milosevici në Kosovë. Në krahasimi është bërë jo nga Muhaxheri vetëm, nga ai që do të jetë, domethënë, tani është pretendent përsëri për kryetar të komunës Pejës, është bërë edhe nga Dardan Mulliqi, është bërë edhe nga këta dy gazetarë këtu, kanë akuzuar qeverinë e Kosovës se po vepron si qeveria Milosevicit. Teza e dytë është nuk ka bashkuar gjë në veri Albin Kurti. Ja, kjo teza pastaj ka të bëjë direkt me dëmtimin e masës sovranitetit që ka vendosur qeveria Albin Kurtit në Kosovë. Teza e tretë është Banjska nuk është akt terrorist. Këtë e tham përmes Xhavit Halitit. Për Xhavit Halitin, kur terroristi e kryen terrorin, e kryen krimin, kur ja mbrin, atëherë e quajmë terrorist. Atëherë quhet terrorist, ë, nuk përpara jo. Pra, e dim ne kush është Radoiçiqi, po kur nëse e kryen krimin, nëse pushton veriu, atëherë mund ta akuzojmë për terrorist. Jo. Ideja është ta zbulosh terrorin dhe terroristin përpara se të ndodhë. Se bëhet fjalë për Kosovën. Pra, po t'i shihni tezat, po shtoj edhe një dy teza të tjera. Teza Albin Kurti i bashkoi serbët në listën serbe. Ne e dim që cila është e vërteta. Ato populli i Kosovës i di të gjitha të vërtetat. Nuk është puna se populli i etnia serbe, popullsia serbe ishte bashkuar në listën serbe. Jo vetëm ishte bashkuar në listën serbe, por në terrorin e qëndrueshëm të organizuar nga Radoiçiqi, nga Simiqi e me radhë. Domethënë, ne këtë e kemi evakuar. Populli, popullsia serbe aty, pjesë e komunitetit serb, mund të jetë tani pak më e lehtë. Natyrisht do të mbështesi listën serbe, se lista serbe sapo deklaroi ndërhyrjen e Serbisë. Këta gazetarë s'kan folur kur për këtë. Sapo falenderoi Vučićin. Këta gazetarë nuk kanë asnjë fjalë për këtë, për ndërhyrjet e Serbisë dhe Vučićin në zgjedhjet e Kosovës. Tha e përmendi prap Kosovë Metohia. Ky klan gazetarësh nuk ka asnjë frazë për listën serbe, asnjë akuzë për listën serbe, asnjë akuzë për sjelljen e Vučićit. Këta e kanë vetëm Albin Kurtin. Pra gjërat këtu janë të qarta. Jemi me Albin Kurtin ose s'jemi me Albin Kurtin. Jo se Albin Kurti është kulti i njerëzimit. Jo, jo. Por sepse Albin Kurti sot shënon pjesën ose momentin e ndarjes së grupimeve në dy. Ata që duan sovranitet në Kosovë dhe Kosovë të bashkuar dhe ata që jetojnë falë ndarjes së Kosovës. Teza tjera që këta kanë hedhur. UÇK-ja, gjyqi ndaj UÇK-s, është vërtet gjyqi në Hagë, është produkt i Albin Kurtit, madje dhe Vjosa Osmanit. Berhami, deputeti këtyre, shumë i famshëm, një fal, pa logjik, i pa logjikshëm, i pa strukturuar, ignorant, po s'ka rëndësi, ignoranca shkon, ignoranca po u pagua flet. Sa më ignorant jesh, aq më i pamatur janë të folur. Po ta keni vënë, prandaj këta jetojnë nëpër video, nëpër studio, gjithë, flasin gjithkohë. Këta nuk kanë asnjë etik që t'ja përmbaj fjalën. Edhe ai deklaroi në fushat. Duke përfituar ndoshta nga po themi nga pjesëmarrja e njerëzve, pjesëmarrje nuk e di në bazë të cilës shpresë. Ë deklaronte po fitoi, po humbi Albin Kurti, lirohet Thaçi nga Haga. Edhe duhet t'i trajtosh njerëzit për budallenj. Të thuash fraza të tilla. Në, pra në frazat e tyre, nuk shihet vetëm ligësia e tyre, po fshihet dhe dëshira e tyre për ta trajtuar popullin si naiv, si foshnjë, si ignorant, si subjekt i mashtruar, i mashtrueshëm. Do ligësia e tyre kjo është, piketohet në dy gjëra. Nuk e kanë fare të problem që ta etiketojnë Kosovën me një qeveri që shtyp komunitetin serb. Nuk ka rëndësi për ta që kjo dëmton në imazh Kosovën, sepse një ndërkombëtar që dëgjon opozitën ose këto media këtu, thotë qeveria e Kosovës po shtyp serbët në veri. Se thotë ja e, fla, e thonë këta. Këta e thonë vetë. Shoqëri civile, e thonë gazetarë. Do këta për luftën ndaj Albin Kurtit nuk kanë problem fare të ta pagojë haraçin Kosova. Jo shini si qesh Berat Buzhala te kjo video. Do, ju kuptoni papërgjegjshmërinë absolute. Atij s'i duhet fare, fare, çfarë ndodh me frazet që prodhon ai. Milaim Zeka del dhe bën deklarata, po përsërit, i përsërit sot deklaratat në studiot e Shqipërisë. Përsëri për ngjashmërinë mes qeverisë Kurtit dhe sjelljes Milosheviqit në Kosovë. Do këta janë të aftë të prodhojnë të gjitha frazat hibride. Pra duhet të kuptojmë që dy janë fenomenet që ndodhin. Lufta hibride, që prodhohet nga Sputniku me radhë. Lufta hibride është prodhim pa fund lajmesh të rrejshme. Përsëritje lajmesh të rrejshme. Kaq. Cili është rezultati? Është një koncept tjetër, shoqëria hibride. Si realizuan këta? Me lajme hibride. Përmes persona, personash hibrid, prodhoj opinion hibrid. Opinioni hibrid është ta lësh popullin në rrëmujë totale, të pakthjellët, në të dhëna të gabuara. Ta mbash popullin ngulfatur mes paqëndrueshmërisë së defekt të gabimit dhe paqëndrueshmërisë së vërtetës. Kaq. Atëherë, çfarë bën këta? Arritën deri aty. Sa filluan të rehabilitonin Fatmir Shehollin. Dhe për ta rehabilituar ishin dy mënyra. E nxjerrim sa më shumë në media dhe i shtrëngojmë duar sa më shumë këtij Fatmir Shehollit. Dhe dolën personalitete të, të tre partive të opozitës që jepnin dorën Fatmir Shehollit. Dhe Fatmir Sheholli filloi të dilte në studio, sidomos në Shqipëri u konsiderua analist i madh. Pra u rehabilitua cili? Një personalitet hibrid, i cili do sjelli informacion hibrid. Në studio që detyrimisht do të jenë hibride. Pse janë hibride këto? Se këto mbështeten nga fakti i rrejshëm, nga fake lajm i prodhuar shpejt, nga gojë totalisht të papërgjegjshme, nga zëra të papërgjegjshëm, siç këta që thamë, që mund të thonë çdo gjë, mjaft që e kanë kohën publike të mediave, dhe pasi kanë thënë dhe këto, nga krijimi i një publiku në gjendje hibride, publik që nuk kupton më çfarë po ndodh. Dëgjon vetëm lajme të rreme që përsëriten nga shumë zëra nëpër këto studio, e sidomos në Shqipëri, sidomos në Shqipëri, dhe krijon një ide të gabuar mbi gjendjen e sovranitetit në Kosovë. E para thotë nuk ka sovranitet në Kosovë, dhe nuk është e vërtetë. E dyta thotë sovraniteti i Kosovës ndoshta është gabim. Ndoshta është dhunë mbi popullin serb. Nuk e. Dhe e treta thotë sovraniteti i Kosovës mos vallë na vën rrezik. Këtu duhet të bashkohet tani elementi shqiptar. Një shoqëri e kthjellët kundër shoqërisë hibride, që duan këta. Një shoqëri e kthjellët thotë jo. Sovraniteti është çështje e cilës do qeverisje që do vinë në Kosovë. Sovraniteti është çështje e gjithë popullit shqiptar të gjitha trevave që kanë një lloj interesi dhe emocioni dhe arsye për Kosovën. Kjo është detyra jonë, sovraniteti i kthjellët i Kosovës. Këta tani do. Vazhdojnë me luftën hibride. Lufta hibride e tyre me exit pollet ishte vërtet një lloj kulmi i pështirosjes. Këta nuk kanë merak fare që dëmtohet Kosova. Këta duan të kenë vetëm pushtetin, sepse mënyra si e kanë qeverisur Kosovën. Duke e ndarë, duke e dhënë ligjësi të ndryshme zonave të ndarjes, strukturat paralele atje dhe strukturat mbi Ibër dhe strukturat e korruptuara nën Ibër. Të, të dyja në marrëdhënie plotësisht ilegale mes tyre pa pikën e problemit. Dëmtimi i shoqërisë civile në të gjithë trevat shqiptare. Dëmtimi i sistemit prokurorial, prokurori dhe gjyqësor totalisht të padrejtë, të, që s'kanë themeluar asnjë drejtësi, asnjë besim të drejtësia. Burime financiare të paqarta. Kjo është shoqëria hibride që duan këta. Dhe Albin Kurti sot është emri i madh që ndalon këtë lloj theqafje, këtë lloj thepisje në humnerë ku duan na hedhin këta, këta klane. Prandaj Adriatik Kelmendi e ka gabim totalisht. Kur thotë Albin Kurti e pase u mbet pa ndihmën e klan. Albin Kurti i tha, unë duhet fitoj pikërisht pa ndihmën e klan Serbisë.